Ligjërata për këshilla e kësaj mbrëmje do të jetë besimin në ditën e gjykimit. Për besimin në ditën e gjykimit. Unë para një javësh dhash disa sinjale, disa urtësi dhe disa mësime që kanë të bëjnë me këtë. Por se sot do të mundohemi që pak më në detaje të shpjegojmë besimin në ditën e gjykimit. El imanu bil yawmil akhir. Aleikum salam. Gjithë na e kemi mësuar kur kemi qenë më të vegjël, qoftë ajo në mektep, qoftë ajo nga haxhinona apo haxhibaba, apo nga ndonjë familjar jon që ka qenë pak më fetar dhe më i dishëm rreth çështjeve fetare, ne ka mësuar se el imanu amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wa bil yawmil akhir. Ne ka mësuar se imani është me besu në Allah, në melaqët e ti, në librat e ti, edhe në pengamerët e ti, në ditën e gjikimit dhe në caktimin Allahot Azrajan. Sikur se është shtyllë e islamit, besimin Allahot Azrajan. Në të njëjtën formë shtyllë e islamit, edhe të besojmë se do të ketë ditë të fundit, ditë të ringjalljes. Ditë në të cilën ditë, besimtar dhe dalin dhe të tjopin logari para Allahut Azzawajal. Dhe rasish kjo ditë si ku se përmenda quhët jomul akhir, dita e fundit, nga se pas kësaj dite, më nuk ka ditë. Nuk ka ditë të kësaj dunjoje, ndërsa ditë të akhiretit do të ketë. Ndërsa me këtë ditë, mbarojnë ditët e kësaj dunjoje. Dhe fillon një jetë e cila është jetë e re, jetë e panjohur, jetë të cilën nuk i kemi shuar më herët, që e kojemi në jeta e ahiretit. Besimtari kalon 3 apo 4 fazat të jetës së ti. E para jeta në barkun e nonës së ti, që është urtësi dhe mrekullia Allahut Azza wa Jall, për me tregu se Allahu Subhanahu wa Taala është gjithfuqishëm. Dhe gjitha këto mrekulli i kalon që të shohim dhe përjetojmë me sytë e tonë dhe me gjymtyrat e tona, që të bindemi plotësisht në fuqinë e madhe të Allahut Azza wa Jall. E dyta, kalon jetë e cila quhet jeta e kësaj dunjoje, që jemi duke përjetuar për momentin gjithë na. Kalon gjëra të mira, të shishta, por kalon edhe gjëra të ihta dhe të nëveritura. Kalon mirësi, kalon edhe sprova, por si sprovë më të madhe dhe më të rëndësishme, kalon sprovën e vdekjes. Pastaj Allahu Azza wa Jall kalon një jetë tjetër, e cila jetë quhet jeta e berzehit apo jeta e varrit, që është jetë specifike, jetë që është stacion përmes kësaj dunjoje dhe ditës së kiametit apo ditës së ahiretit. Është një stacion që është mes dy jetëve, që besimtari në atë vend pret ringjalljen e tij që ta fillon një jetë të re, sikur se në barkun e nonës pret që del nga barku i nonës së tij dhe ta shijon mirësinë dhe begatinë e kësaj dunjoje, por njëkohësisht edhe sprovat e kësaj dunjoje. E njëjta është jeta e varrit, që është jetë e përkohshme, që besimtari apo njeriu që është në atë varr pret një jetë tjetër e cila është e re e panjohur për atë që ka mundësi të jetë shumë e këndshme, por ka mundësi që të jetë edhe shumë e thjeshtë. Lutë Allahun Azza wa Jall që të na e bën neve edhe atje të këndshme. Sot na pointën dhe qëllimin e kemi të tregojmë se besimi në ditën e gjykimit, në ditën e fundit, është shtyllë, bazament e kësaj feje, dhe se besimi në këtë çështje është nga çështjet parimore në besimin e besimtarit. Dhe se çdo besimtar i cili refuzon besimin në ditën e gjykimit, në ditën e ahiretit, ka dalë nga kjo fe, është bën murtet dhe qafir, dhe vari gjenazja e tij nuk falet, dhe vari i tij nuk varroset, kufoma e tij nuk varroset tek varrezat e besimtarve. Nga se ka mohuar një çështje e argumentuar me Kur'an dhe Sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e dëshmuar me gjuhën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e dëshmuar me argumente fetare, logjike dhe praktike, apo dëshmuese që njerëzit i kanë dëshmuar me sytë e tij që më pas
do t'i përmendim në edhe ato argumente që janë nga realitete i dhe në të ndodhra në të kaluar. Besimin në ditën e gjykimit apo në ditën e fundit përfshin në vete tre çështje. E para nga ata është besimi në ringjallje, që çdo besimtar të jetë i bindur dhe çdo njeri të jetë i bindur, qoftë ai besimtar, qoftë jo besimtar, por çdo njeri po i thamë të jetë i bindur se pasi që të vdes ta lën këtë dynjë pas shpinës së tij, të jetë i bindur se do të një ditë prej ditëve do të ringjallet për dhon llogari tek Allahu Azza wa Jall. Por na po entëm këtë kimin në ringjallje, që çdo besimtar të beson në veçanti besimtari i cili ka besuar Allahun Azza wa Jall, ka besuar shpallën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e ka për obligim dhe detyrë fetare që të beson se një ditë prej ditëve do të ringjallet tek Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu Azza wa Jall, edhe kjo sikur se ka përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati hufatan uratan gurla. Sot njerëzit në ditën e gjykimit do të ringjallen, të zbathur, të zhveshur, të pasionetuar. Të zbathur, të zhveshur dhe të pasionetuar. Dhe kjo është bindje se na një ditë prej ditëve do të ringjallemi ashtu siç kur kemi lindur. Të zbathur, të zhveshur, të pasionetuar. Të gjithë na në dynjë kemi dalë të zbathur, të zhveshur dhe të pasionetuar. Edhe në të njëjtën formë, sikur se kemi dalë në këtë dynjë, ashtu edhe në atë dynjë do të dalim para Allahut Azza wa Jall që të tregojmë se jemi duke filluar në jetë të re, e cila ka qenë dhe do të jetë për neve e panjohur. E njëjtë me fëmijën dhe apo foshnjën që del në këtë dynjë nga barku i nënës së tij, i cili nuk njeh asgjë nga kjo dynjë. E njëjta do të ndodhë edhe me besimtarin në ditën e gjykimit. Thot Allahu Azza wa Jall, kama bada'na awwal khalqin nu'idu. Thot ashtu siç e kemi filluar krijimin, do ta rikthejmë. Ashtu si e kemi filluar krijimin, do ta rikthejmë. Thot pas se këtu është për qëllim se Allahu Azza wa Jall, pasi që ka qenë i fuqishëm dhe ka pas mundësi, dituri dhe urtësi dhe fuqi, që është më e rëndësishmja, që të krijon gjitha këto krijesa duke qenë asgjë apo nga asgjëja, thot në të njëjtën formë kemi mundësi që edhe të jurim ngjallen. Vazhdon dhe thot: wa'adan 'alaina, kjo është premtimi ynë. Për këtë premtojmë. In kunna fa'ilin, me të vërtet na do ta realizojmë këtë premtimin tonë të cilën e kemi premtuar. Aleikum salam. Allahu Azza wa Jall në këtë ajet kuranor tregon se është i fuqishëm që të na ringjall pasi që kemi qenë. Dhe kjo është më e lehtë për Allahun Azza wa Jall, nga se ai na ka krijuar prej asgjëje. E ka shumë më të lehtë që të na krijoj pasi që kemi qenë diçka. Dhe këtë kemi argument për mohuesit e ditës së gjykimit. Themi se Allahu Azza wa Jall është i fuqishëm që të na krijojë nga asgjëje dhe është i fuqishëm që të na krijojë dhe ringjall pasi që të na merr shpirtrat e tona. Ringjallja është një realitet i dëshmuar me Kur'an, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe dëshminë e gjithë feve dhe besimeve të cilët kanë qenë më herët. Thot Allahu Azza wa Jall: Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Kjo është qëllimi i krijimit të njeriu. Thot Allahu Azza wa Jall: A mendoni se ju kemi krijuar për kot? A mendoni se ju kemi krijuar kot e kot? Kjo është në mënyrë pyetje retorike, e cila nuk ka nevojë për përgjigje, por ka nevojë për meditim dhe thelësim, që besimtari ta pyet vetveten, sepse ka ardhur në këtë dynjë? Sepse ka ardhur në këtë dynjë? Sepse këtu është qëllimi dhe përgjigja e kësaj pyetje retorike. Wa annakum ilayna la turja'un, dhe a menduat se nuk do të ktheheni tek ne? Është përqim tek Allahu Azza wa Jall për ditën e gjykimit.
Besimtari duhet të beson këtë me bindje të thellë, me bindje të paluhatshme, se Allahu Azza wa Jall gjithë këtë njerëzim, gjithë këtë krim, nuk e ka krijuar për kot, por e ka krijuar me qëllim të caktuar, dhe ajo që ta adhurojnë dhe ma adhurojnë Allahun Azza wa Jall, dhe që të nënshtrohen urdhra dhe veparimeve të Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Thot Allahu Azza wa Jall, innal ladhi farada alejke al-kitab la radduka ila ma'ad. Thot me të vërtet, ai që ta zbriti ti Kur'anin, këtu i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që të mos mendoj dikush se këtu nga ky rregull bëjnë përjashtim pejgamberët. Asesi, Allahu Azza wa Jalla i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, innal ladhi farada alayka al-kitab la radduka ila ma'ad. Thot me të vërtet, ai që ta zbriti Kur'anin, do të kthen edhe ty të një rikthim tjetër, të një kësim tjetër që është në ditën e gjikimit. Pra pasi që do ta merë shpirtin ty, do të këthen atje për të dhonë logari para Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Edhe këtë dëshmon edhe hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se edhe të gjithë pejgamberët do të japin logari para Allahut Azza wa Jall, sa që edhe pejgamberët në ditën e gjikimit kur do të shkojnë njerëzit të kërkojnë tek ata ndërmjetësim, çka do të thënë? Çdo kush do të arsyet me arsyet e veta, do të kenë galë dhe të lashët e veta, edhe pse ka qenë pejgamber. Do të refuzojnë të gjithë në radhë derisa të mbrinë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili do të ndërmjetësoj për të gjithë. Çështja e dytë është besimi dhe bindja, se të gjithë na do të ringjallemi që të japim llogari tek Allahu Azza wa Jall. Do të japim llogari për veprat e mira që i kemi vepruar dhe të shpresojmë shpërblimin e Allahut Azza wa Jall. Shiqoni se sa mirë është fjalia të jemi të bindur se do të ringjallemi në ditën e gjykimit për të dhënë llogari tek Allahu Azza wa Jall, dhe të jemi të bindur se do të japim llogari për veprat e mira dhe do të shpërblehemi tek për ata. Kjo është bindje që do ta ketë çdo besimtar, se për çdo vepër të mirë të cilën e ka vepruar në këtë dynjë, në ditën e gjykimit do të shpërblehet. Ajo nuk ka mundësi asesi të hikë Allahut Azza wa Jall. Por nga ana tjetër të jetë i bindur se për çdo imsi dhe për çdo gabim, sado që të jetë ai i im apo i vogël, do të ringjallemi dhe do të japim llogari tek Allahu Azza wa Jall dhe do të ndëshkohemi për atë, për posa Allahu Azza wa Jall nëse don që të na e falë neve atë. Shiqoni se sa mirë është radhitur fjalia, për posa nëse Allahu don që të na mëshiroj për atë vepër, për atë gabim që e kemi bërë, për veprat e cilat i kemi vepruar, për të gjitha na shpërblen. Aty nuk ka dilemë, nëse kemi pasur për hir të Allahut natyrisht, dhe se për veprat dhe gabimet që i kemi bërë do të na dënoj, për posa ai don që të na mëshiroj. Për posa ai don që të na mëshiroj. Kjo fjali tregon mëshirën e madhe të Allahut Azza wa Jall. Dhe se besimtari asnjëherë nuk duhet të sjell keq ndaj në kësi krijuesi i cili është mëshirues, në këtë gradë të mëshirës së tij Allahu Azza wa Jall. Allahu i lartësuar dhe i lartë madhuruar qoftë ai. Pra besimtari duhet që të tërpërohet, që të i bën mëkat këtij krijuesi me kaq mëshirë të madhe që ai posëdon. Thot Allahu Azza wa Jall, thumma inna alejna hisabahum. Thot pastaj na me të vërtet do t'i marim ata që t'i logarisim. Hisabahum është për qëllim logaritja e të vdekurve. Thot pastaj na ata që të gjithë ata do t'i marim në logari. Thot Allahu Azza wa Jall, men jaa bil hasenetihi bil haseneti felehu ashru emthaliha. Thot kush e ban një të mirë, kështu ajeti që që njësë ta presë, kush vjen thot në ditën e gjykimit me një të mirë, a i thot shpërblehet me 10 fish. Pasaj thot wa men jaa bisejjeti fela ju gjiza illa mithleha wa hum la ju dhlemun. Thot dhe kush vjen në ditën e gjykimit me një gabim, bisejjeti ka ardhë në mënyrën e njëjesit, thot do të shpërblehet me një mëkat, me një ndëshkim, e jo me 10 dënime. Me një dënim do të dënohet, do të ndëshkohet me një ndëshkim. Pastaj thot ta din se na nuk do t'i bëjmë askujt pa drejtësi,
Ta din se Allahu Azzajal mëkatarët i merë në pyqe me drejtsin e ti. Falni. I merë në pyqe me mëshirin e ti. Se edhe pse ata kanë mëkate, Allahu Azzajal me mëshirin e ti ka mundësi që ata tu a falë. Edhe ti tu atë i kaloj ato gabime dhe mëkate që i kanë bërë. Por ka vetëm një kusht që përmendin dietarët aty dhe ajo është kush e din? Lirisht e ta flet. Nëse nuk ka bërë shirk. Edhe një tjetër është. Nëse nuk i ka shfaq mëkatën e ti. Nëse nuk ka shkrenuar me mëkatën e ti. Do të vim më pas aty, por vetëm dosh ta shoh, ajo kam këtu parë me mua ja. Thot Allahu Azza wa Jall wa nadha'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a. Sepse në ditën e gjykimit do t'i vendojmë peshorët e tona të drejta. Dhe askush thot, dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Është peshore, e cila peshore të cilës peshore nuk i hik asgjë. Qoftë ajo sa një grimc. Pastaj thot: "Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin." Thot edhe po të jetë ajo sa një grimc. Sa një grimc shumë e vogël, thuaj si dushë dhe atom. Thot edhe atë do ta vendojmë në peshore na dit. Wa kafa bina hasibin. Thot edhe na jemi llogaruesit më të mirë. Allahu Azza wa Jalla është llogarues llogaritësi më i mirë. Apo llogaruesi më i mirë, që do të llogarit krijesat e tij me drejtsinë e tij të plotë e pastaj do t'i kaplë me mëshirën e tij të madhe Allahu subhanahu wa taala. Do ta transmetoj, do ta përmendë një hadith të cilin e transmeton Ibn Omer radhiyallahu anhu. I cili hadith është muttafaq alayhi, është në Buhari dhe në Muslim, me kuptim shumë të madh, i cili tregon mëshirën e madhe të Allahut Azza wa Jall. Dhe thot Ibn Omer, semitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna Allaha la yudni al-mu'mina fayad'u alayhi kanafahu fayasturahu fayaqul ata'rifu dhanba kadha ata'rifu dhanba kadha فيقول نعم اي ربي فيظن انه قد هلك. ثوت ابن عمر رضي الله عنه كان دجوار بيغامين صلى الله عليه وسلم duke thon se Allahu Azza wa Jall në ditën e gjykimit do t'i afrohet robit të vet, e pastaj do ta strehoj at, e pastaj do ta strehoj at dhe do t'i thot: o robim, a të kujtohet filan mëkati? E a të kujtohet filan mëkati? A e mban në mend ajo? A i thot: po Zot, po Zot, më kujtohet. Dhe Allahu Azza wa Jall e shtin që ti pranon të gjitha mëkatet që i ka bërë, deri sa i do të mendoj së është shkatëruar, deri sa i të mendoj se meritoj dënimin e vrasht të zjarmit të gjehenimit. Shiqoni se sa i mëshirshëm është Allahu Azza wa Jall. Shiqoni fillimin e hadithit: le yudni al-abda fayad'u alayhi kanafahu fayastirahu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i afrohet robit. Thot atë e merr afër vetes. E pastaj thot e strehon atë. E strehon nga pamja e të tjerëve, që të mos e shohin të tjerët. Kur e merr në pyetje atë për gabimet dhe mëkatet që ai ka bërë më herët. Shiqoni se sa ja mbron nderin dhe dinjitetin besimtarit Allahu Azza wa Jall. Sa i mëshirshëm është Allahu Azza wa Jall. Edhe pse na kemi bërë gabime të mëdha ndaj tij, mëkate të mëdha, por ai neve na fshehet dhe na merr, na strehon që të mos na sheh askush se ajo është duke na marrë neve në pyetje dhe në llogari. Qad satartuhu alayka fi dunya, thot Allahu Azza wa Jall. Thot këto mëkate un ti kam fsheh në dunjo. Nuk ti kam shfaq.
Ta ka mundësuar që të mos t'i din askush të gjunoa dhe mëkate. Ua ana aghfiru leke al-yawm, e thot unë ti sot po t'i fali këta. E sot po t'i fali. Shiqoni, mëkate të mëdhaja, të shumta, sa që robi mendon se është shkatëruar, Allahu Azza wa Jall, vetëm e vetëm, hatri asaj që ato mëkate nuk janë duk dhe nuk janë pa në këtë dunjo, i ka vepruar fshehurazi. Allahu Azza wa Jall thot, ti kam fshehin në dunjo, e sot që të gjitha po t'i fali. Fejota kitabe hasenatihi, edhe thot i ipët libri apo regjistri i veprave të mira që ai ka vepruar duke qenë i gjallë. Thot ndërsa për qafirët edhe dyftërësit, njerëzit dyftërsh munafik, thot junada bihim ala ruusin khalaik, para gjithë njerëzimeve, shiqoni para gjithë njerëzimeve, prej Ademit a.s. deri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të t'ju thuhet atyve. Ha ula illadhina kadhabu ala rabbihim. Thot këto janë ata të cilët përgënjeshtruan Allahun azza wa jall. Nuk besuan, nuk zon bes Allahun subhanahu wa taala. Ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Mallkimi i Allahut qoftë mbi zullumqtarët. Mallkimi i Allahut qoftë mbi zullumqtarët. Pa gjithë njerëzimet prej Ademit a.s. deri tek pejgamberi ose ummeti i fundit, njeriu i fundit që do të jetojë, do ta ndëgjoj mallkimin e kafirave dhe munafikëve, dyftyrëshve. Ndërsa mëkatin e besimtarit, Allahu Azza wa Jall do ta fshehë atë shumë, saqë askush nga besimtarët nuk do të ketë, shiqoni nga besimtarët. Të mos flasim kafira, bila as nga besimtarët, askush nuk do të ketë mundësi që ta ndëgjoj dhe ta ndëgjoj llogarinë e besimtarit për gabimet e tij që i ka pas apo mëkatet e tij në këtë dunjë. Pra vëllezër të nderuar, mëkatet të cilët që të gjithë ne i kemi, së paku, së paku, së paku, nëse nuk kemi mundësi që të shmangemi gjithsej, së paku t'i fshehim ata, që të mos krenohemi me ata, që të mos i shfaqim, por t'i lëmë mes neve dhe dije se Allahu subhanahu wa taala që ai ndoshta një ditë me mëshirën e tij të madhe do të na i fal edhe ato mëkate të cilët do ti të cilët i kemi vepruar në këtë dunjë. Gjithë besimtarët janë konsenzus, janë unanim se besimtarët një ditë prej ditëve do të ringjallen para Allahut Azza wa Jall dhe do të japin llogari. Kur themi gjithë besimtarët prej nga Ademi alayhis salam edhe deri tek besimtari i fundit janë të bindur dhe janë të një fjale se do të ketë ringjallje dhe do të ketë llogari në ditën e gjykimit para Allahut Azza wa Jall. Do të japim llogari për veprat e tona që i kemi bër, qoftë ajo për të mirat apo për të këqijat. Për të mirat jemi të bindur se do të shpërlehemi dhe për të këqijat jemi të bindur se Allahu Azza wa Jall do të na llogaritë. E ndoshta nëse ai don me mëshirin e tij ka mundësi që të na i fal edhe ato mëkate. Çështja e tretë. Kush ma tregon çështën e parë? Në besimin e ditën e gjykimit. E tregova. Ringjallja. E dyta? Dhënia e llogarisë. E treta? Xheneti apo xhenemi? Besimi se ka xhenet dhe xhenem. Xheneti është shtëpi e mirësive dhe begative, e përgatitur për besimtarët e devotshëm dhe të mirë, dhe merituës të kësaj shtëpie e cila është nga begati dhe mirësi të mëdhaja të cilët ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për robërit e tij të posaçëm, respektues ndaj urdhrave të tij. Thot pejgamberi sot Allahu Azza wa Jall, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi bashar. Thot në të ka gjëra të cilët syri nuk i ka pa. Syri nuk i ka pa asnjëherë. Sikur se besimtari tash e mirësinë më të madhe, bukurinë më të madhe të kësaj dunjoje nuk krahasohet me mirësinë e xhenetit. Për këtë çështje thot Allahu Azza wa Jall, në të ka gjëra të cilat syri nuk i ka pa. Wala udhunun sami'at. E asçë veshi i ka dëgjuar. Sado që dikush vjen dhe ta zbukuron xhenetin,
është e pamundur që ta parafytyrosh dhe ta kuptosh realitetin e bukurisë dhe mirësisë që gjenden në xhennet. Wa ma khatara ala qalbi bashar. E as që ka mundësi që ta imagjinon robi thot xhennetin. S'ka mundësi që ta imagjinosh. Po të thot dikush, merë dhe vizatoje vendin më të mirë që ka mundësi që ta imagjinosh dhe ta perceptosh në trurin tënd, e ke të pamundur. Nuk ka mundësi që ta arrishat. Pra bëhet fjalë për një shtëpi e përgatitur kaq mirë, kaq bukur. Dhe siç thot pejgamberi sa selam, disa nga xhenetet, për disa xhenetli, për çdo ditë zbukurohen, stolisen. Ala më shumë, ala më shumë. Për çdo ditë para mendone, xheneti zbukurohet për xhenetlit. Me gjitha mirësitë dhe bukuritë që i ka, me gjitha zbukurohet dhe stolitet. A ja vlen që ta lëm këtë shtëpi? Për çështje të poshtrat pavlefshme, mashtruese? Wallahi jo. Por se çka t'i bëjmë nefsit i cili na mashtron, na trathon e na zhgënjyn shpeshherë. O vëllezër, këtë po i përmendi që çdo besimtar ta ketë parasysh se të gjithë gabojmë, të gjithë bëjmë mëlëshime dhe mëkate. Por se besimtare kur ti paramendon dhe ti dëgjon këto mirësi, këto bukuri, këto urtësi të përgatitura nga Allahu Azza wa Jall, i urti i plot fuqishmi, me të vërtet janë motor, janë mekanizëm që besimtarin shtyn që të korrigjon sjelljen e tij me Allahun Azza wa Jall, që të korrigjon raportin e tij me krijuesin e vet, që të pendohet nga çdo e keqe dhe nga çdo e gabim që ai ka bërë më herët. Thot Allahu Azza wa Jall, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Sot me të vërtet ata të cilët besuan Allahun Azza wa Jall e pastaj besimin e ti treguan me vepra, pastaj besimin e ti treguan me vepra, jo rastisht po e përkthej ajetin në këtë mënyrë, sepse disa besimtarë kanë keq kuptuar besimin në Allahun Azza wa Jall. Kanë thonë kështu: unë besoj në Allahun Azza wa Jall, e kam zemrën e pastër, mjafton me kaq. Jo, besimtari cili ka besim në zemrën e ti, besimi i ti reflektohet me vepra, reflektohet me vepra, duke të treguar besimin e ti me praktik, me gjymtyrët e ti. Dëshmia e besimit janë gjuha dhe veprat. Këto dëshme se na kemi besim, nga se besimi është një çështje abstrakte, e pa dukshme, e pa njohur, i cila nuk shijohet, nuk preket, e as dëgjohet. Por se ajo reflektohet me vepra dhe me fjalë, dëshmi që dalin nga gjuha dhe vepra e besimtarëve. Pra Allahu Azza wa Jalla si thot: "Wa amilus salihat", dhe vepruan vepra të mira. Shiqoni të devotshme salihat, vepra të mira. Vepra të devotshme të pranuara në Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ulaika hum khairul bariyya. Ata janë krijesat më të mira. Jazaohum min rabbihim jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar. Shpërblimi i tyre është tek Allahu Azza wa Jall. Pra ato do t'i shpërblej Allahu Azza wa Jall. Shiqoni, është drejt ekskluzive Allahut Azza wa Jall që t'i shpërblej bamirësit, ashtu si që din aji me mëshirën e vetë të madhe. Gjennetu adnin të gjrimin të ahti halë nëhar, gjennet nga të cilët gjennetet, nga të cilët rjedhin lumej, nëhar, lumej të shumët. Khalidin e fiha ebeda, e thot në te do t'jemë për gjithmon dhe vazhdimisht. Shqyqoni Khalidine edhe ebeda janë dy sinonime për të vërtetu për hershmëri në gjenetlive në gjenetin e tyre, për me vërtetu se ata vazhdimisht do t'jenë në mirësi dhe begati të Allahun të azogjen, dhe se këto mirësi, këto begati asë një herë, në asë një mënyrë, në asë një formë nuk ka mundësi që t'ju ndërprehen atyre. I rasish ka ardhen ajeti kuranor me dy fjalë për forcueset e cilët përforcojnë dhe vërtetojnë dhe verifikojnë kënaqësi dhe mirësi të cilët do t'i kenë xhenetnit nga ana e Allahut Azza wa Jall. Radiyallahu anhum wa radwan. Allahu Azza wa Jall është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allahun Azza wa Jall. Dhalika limen khashiya rabbah.
Sot kjo është për ata të cilët kanë ndroi Allahun Azza wa Jall, kanë frikë Allahun Subhanu wa Taala. Dhe kjo frikë i shtin që ata të respektojnë urdhrat dhe të largohen nga dalesat e Allahut Subhanu wa Taala. Ndërsa xhenemi është shtëpi e përgatitur për së pari herë jo besimtarët, pastaj edhe për besimtarët, të cilët bëjnë mëkate dhe gjunahe dhe tregohen si jo respektues të urdhrave të Allahut Subhanahu wa Taala. Dhe këto në këtë mënyrë kanë thyer ligjet e Allahut Subhanahu wa Taala dhe në të njëjtën formë dhe mënyrë kanë merituar edhe dënimin dhe ndëshkimin e vrasht të Allahut Subhanahu wa Taala. Por se ky dënim dhe ky ndëshkim dallon nga veprat që i bëjnë besimtarët. Jo çdo kant dhe çdo mëkat e ndëshkon në të njëjtën formë Allahu Subhanahu wa Taala. Por disa nga mëkatet i ndëshkon dhe dënon më vrasht, e disa të tjerë më leht, disa për gjithmon, e disa për kohësisht. E gjithë kjo për të treguar se Allahu Azza wa Jall gjikon mes robërve të ti me drejtësi dhe urtësi të madhe të cilën e posedon ai Allahu Subhanahu wa Taala. Thot Allahu Azza wa Jall, wattaqun nara allati waqud u'iddat lil kafirin. Thot dhe frigohuni dhe largohuni nga zjarmi i cili është i përgatitur për jo besimtarët. Pra mos ja lejo vetë vetës që të dënohësh me një dënim i cili dënim është i përgatitur për jo besimtarët. Pse po i nënçmon veten dhe e sjell në atë drejgjë, në atë gratë që dënohësh me dënim të jo besimtarëve? Kusi ti e besimtar? Ke zonë besë Allahun Azza wa Jall, një krijuesin tënd dhe madhërinë e ti. Si ka mundësi që t'ja lejosh vetë vetës që ta bish veten në si drejgjë, në si gratë që dënohësh së bashku me jo besimtarët? Besimtari si alon një gjë të tillë vetë vetës dhe se ngrit vetë vetën nga kjo, nga ky dënim i cili është i përgatitur për jo besimtar. Wattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, thot Allahu Azza wa Jall, dhe frigohuni dhe largohuni, vendoni mes juve dhe mëkateve juaja në një pend që të mos binin në gjunahe, dhe largohuni nga zjarmi. Frigohun i zjarmit, i cili është i përgatitur, më falni, i cili zjarm do të dhizë dhe do të digjet çka me njerëz dhe gurës. Zjarmi në këtë dunjë me çka dhizet fillohet? Me gjethe, me drunjë të hollë, të thatë. Kështu dhizet këtë dunjë zjarmi, mos e lehti. Por në ditën e gjykimit dhjezja e zjarmit do të fillon me njerës dhe gur. Për me tregu se ky zjarm do tjetë shumë i vrasht dhe se ky zjarm do tjetë shumë i rand. Pra frigohuni këti zjarmit dhe largohuni. Me çka mi ju frigu? Si tregojmë frikën ndaj zjarmit, duke respektuar dhe praktikuar urdhëresat e Allahut Azza wa Jall dhe duke u larguar nga ndalesat e ti të cilët ne ka përshkruajtur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në shpallën që është Kur'ani dhe Suneti i tij i zbritur nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Për besimin në ditën e gjykimit përmendim edhe disa çështje që janë pjesë përbërëse të besimit në ditën e gjykimit. E para, sprova e varrit. Është një ditë e cila është e panjohur, e cila është abstrakte për ne. E keni dëgjuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot fejetihi melekani azraqani akhdarani, thot do t'i vinë dy melek të gjelbër e të zi fejekula lehu, edhe do t'i thuan ati men rabbuk, kush është zoti jot, wa ma dinuk, kush është feja jote, u amen në bijuk, e të kush është pejgamberi yt. Besimtari që ka jetuar një jetë islame do të thotë rabbi Allah u dini el islam u në biji Muhammeden sallallahu aleyhi wa sallam. Fejim, zoti im është Allahu Azza wa Jall, fejim është islami dhe pejgamberi im është Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Ndërsa munafiku që do të thotë Ahin, semi'tu an-nase yaquluna shay'a fa qultu. Thot, oh, do të habitet.
Sot kam dëgjuar njerëzit duke thonë diçka, kam thonë edhe unë. Në shkup thejna, ka ko përvi ta ko drugi. Si kam një njerëz dhe dhune kam thonë, mas shka kom thonë nuk e di. A jemi na besimtar të tjilë të se dhe veprejmë kështo? Por se na duhet thonë se Allahu është Zotim nga se e njohim Allahun tonë, kryusin tonë. Duhet studiuar fejnë e Allahut Azzawajal, të studiojmë emrat dhe cilësit e ti, të studiojmë besimin Allahun Azzawajal. Dhe kjo është pjesë përbërse e studimit të besimit në Allahun Subhanahu wa Taala. Të studiojmë fejnë tonë Islamin, që dim që të përgjigjemi atje. Edhe të studiojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të njohim të dërguarin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E dita të jemi të bindur se në varr ka dënim dhe ka edhe kënaqësi. Në varr ka dënim edhe kënaqësi. Sikur se e përmend ajetin kuranor ku thot Allahu azza wajal për familjen e Firaunit ku thot an-naru yu'raduna 'alayha guduwan wa 'ashiya. Thot ata digjen me zjarr mëngjes e mbrëmje. Mëngjes e mbrëmje është përqëdim këtu në këtë ajet kuranor, familja e Firaunit dhe çifti i tyre që janë xhenemlidhës së së kanë merituar dënimin Allahut subhanahu wa taala. E tani do të tregojmë edhe një përgëzim tjetër për besimtarin, i cili besimtar din që të përgjigjet këtyre pyetjeve, dhe besimtari që ka jetuar me Islam, ka jetuar duke e njohur krijuesin e vet Allahun subhanahu wa taala dhe duke praktikuar sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që ai të përgjigjet pyetjeve të cilat ja parashtojnë melekët, thot Allahu azza wa jall, këtë hadith e transmeton Bera ibn Azib, edhe hadithi do thot, hadithin e transmeton Imam Ahmedi rahimahullah. Thot për nga meri s.a.s. Junadi munadin mine sema en sadaq abdi. Thot pasi që robit i përgjithë këture pyjtjeve, thot thëret në thirë një thirës nga qeli. Dhe thot robi im e qëlloj me këto përgjigje. Do thot e tha të vërtetën. Pastaj fa afrishuhum min al-janna, thot Allahu azza wajal, i thot Allahu azza wajal, shtrojani një shtroje nga xheneti. A? Stoliseni me stoli të xhenetit. Vendin e tij ku është. Pastaj wa albisuhum min al-janna, edhe rrobat e tij vishni me rrobat e xhenetit. Vishni me rrobat e xhenetit. Pastaj waftahu lahu baban ila al-janna, e do të hapja një derë e cila është në drejtim të xhenetit. Qala fayatihi min ruhiha wa tibha. Sot këti besimtari i vinë mërësit dhe knatësit e xhenetit, i shion dhe përjeton ato mirësi dhe knatësit e xhenetit. U yufsahu lahu fi qabrihi mad basarihi. Sot edhe i hapet dhe çelët vori i tij aq sa sheh syri i tij. Kjo është për përgëzim për besimtarët, të cilët besimtar besojnë në ditën e gjykimit, jetojnë si besimtar, praktikojnë udhrat e Allahut azza wa jall, largohen ndalesave të Allahut azza wa jall. Tani do të përmendi tre dobi, tre urtësi që i ka besimin në ditën e gjykimit. E para, besimtarin shtyt dhe nxit që të bën vepra të mira dhe jep kurajo që në këto vepra të mira të vazhdoj deri në fund të jetës, që momentin e fundit të përjetoj duke qenë në këto vepra të mira, nga sa jo është i bindur se ringjallja do të ndodhë në bazë të veprave që i kemi bërë në këtë dynjë. Nëse vdesim me vepra të mira, jemi të bindur se do të ringjallemi me vepra të mira, e nëse me të këqija, atër pa dyshim se halli jon do të jetë edhe në dynjë i keq. E dyta, besimtarit të ketë frikë dhe droj dënimin Allahut azza wa jall kur ai bën mëkate, nga sa është i bindur se nëse përfundimi i tij është i keq, atëherë edhe ringjallja e tij do të jetë e keqe, do të jetë e rënd dhe do të dënohet dhe ndëshkohet me zjarmin e vrasht
të Allahut subhanahu wa taala. E fundit, besimtari kur ti paramendoj mirësitë të cilat Allahu azza wa jall i ka përgatitur për besimtarët e tij të devotshëm dhe të sinqertë në ditën e gjykimit, ai është në gjendje të lënë çdo mirësi, çdo urtësi, çdo mirësi dhe knaqësi të kësaj donjoje për të arritur knaqësinë e ditës së gjykimit. Por kjo ndodh me besimtarin i cili është i bindur në ato mirësi dhe në ato knaqësi. Lusë Allahun Azogel që të na embroj imanin dhe besimin në Allahun Subhanu wa Ta'ala, që të na bëjnë nga ata të sëtë besojnë në ditën e gjykimit fort, bindshëm, të palohatshëm, dhe e njëta si besim të na ndihmoj që na të veprojmë veprat të mira dhe për ato veprat të mira të shpresojmë shpërblimin Allahun Azogel dhe të largohemi nga mëkatët dhe gjunahët, që të njëta të na sigurojnë dhe garantojnë se nuk do të na djeg Allahu subhanahu wa taala me zjarmin e xhehenemit. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.